është qelur në Galerinë e Arteve Wilson Kilica në Fier ekspozita Master Elite Exhibition, me punime nga artistët më të mirë në botë, në suportin e akuarelistit të mirënjohur shqiptar Helidon Haliti. Unë uroj, sinqerisht, mjeshtrit dhe mikun tim Helidon Haliti, për një punë shumë serioze që dhe pasionante që e kanë ndjekur jo vetëm për këtë rast që kemi as për vitin e vjeçit që kaluam, por gjithë këtë rrugëtim që ai ka vazhduar për të organizuar dhe jashtë shtetit me këta mjeshtra të arshit dhe akureli. Që që sot, Helidoni në asjet në bashkëpunim dhe me bashkin që nesër do të ketim përmjësim që të është një hapje me që një konceptim më i madhë si të është për në bashkëpunim dhe me artistëri të shkollës artistike të Fierit. Po e filloj nga larkë sepse ne jemi familiarizuar tashmë me kinën, që që këtu kemi mjeshtrin në madhë të agorinë një organizator më të mirë në botë. Në qofë si shikoni organizimet e ti, do të kuptoni vërtet multidimensionalitetin e kësaj gjë. Në shere katë që në respektojnë dhe vjenë Shqipëri, dhe emri ti është Sean Hong. A i ka studuar në Vjenë, pra është në dërmjet Europës dhe Azis, dhe është një nga profesorët më të denjë sa. Po e mbyll, për të hapur në një dimension tjetër, është një mjeshtër nga Spanja, i cili është një nga imperialist, do të shohon, pa i ka qefë të quat realist, nga më lëzën në botë. Ishte pjesëmarrës në Bienalin tonë që bëmë Tiranë, me 6 punë, pra i dedikuar një ekspozit personale, i qovë se mërtet qikronit punime dhe tia, do të makriteshit në shumicën e dimensioneve, sepse nuk kuptohet që kërë ka bërë një dorë njeriu. Ka qenë nën kryetarja i bashkisë së Fierit Gentiana Cakrani që ka përshëndetur këtë ekspozit, artistët dhe organizatorët që zgjodhën të ekspozonin punimet e tyre në Fier, duke e bërë edhe më të frekuentueshme shtëpinë e madhe të artit, Galerinë Wilson Kilica. Takimin e sotëm e zhvillojmë me pjesën më të madhe të artistëve të huaj, të cilat janë mjeshtër botërorë, me famë botërore, jo vetëm të Shqipërisë, pasi vetëm dy prej artistëve janë Shqipërisë. Ndër te primat për ne, dhe ne shohim që galeria jonë vjen dhe rritet ekspozit pas ekspozite, kisha një urim për gjithë artistët, megjithëse artistët shqiptarë urojnë shumë sukses dhe i mirëpresin gjithë një të jenë pjesë e artit dhe galerisë Spirit. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për artëdashësit Fierak për një javë, ndërsa duhet theksuar se që në çeljet e saj, ajo ka pasur prani të madhe të tyre.